Ja vrapo. Vrapo, vrapo, musunak. Vrapo. Vrapo. Musunak, musunak. Shera pak e monstan pak me naj. A, është dinamike i rës. Po gjithë. Jo ti po krejt kush do me vetë mund me vetë. A me? A? Po vest tjetë që kanë në lanë. Po. Po. E ku ka me ushtru të shumë më vetë. Që të shumë kush? Po të më shumë. Moj, heke për e tyjtë moj ndurë. Që heke që të kush? Po më pritët. Ha. E zbënëm si janë spirole këtu me qëtinë spirole. Jo se spirole, që se spirole këtu. Jo bra të të në spirole. Babi, ama jetë që të karikë në të shtrajë, vile një karikë në mua. Që kemë, kalëzëjë në këmë është. Po, babre, po të në pritë shumë një. E ke prëvu, pas në regulli. A me gjëmë të? Jëmë në shkollesh. Halo, se ke në që. Ke kalu mirë? Super, kom pritë që majtë të të rëvecë. Super, danë vi. Një gjurë, këmi mojë, kësate, mordë, tërë, magure, një të të shone.